Jemi mësuar të na vi për mes vargjeve, por këtë herë në Shkodër mi gjeni erdi ndryshe, në formë vizuale. Molle Ndalume është ekspozita që soli në kuadrë të festave të nëntorit dhe 110 vjetorit të lindjes së poetit Muzeo Sokuka. Endarë në dy pjesë, publikut ju prezentuan sendet personale të ti dhe në kraun tjetër, 25 punime pikture të realizuara nga Vladimir Myrtezaj dhe Pandimele në vitin 1989, që me një cikl grafikash solën në jetë disa motive migjeniane. Është gati një vit që e kemi menduar, për shkak pandemisë është zgjatur pra si kohë. Është një figurë për mendimin tim që duhet rizbuluar, duhet rishikuar, shumë i rëndësishëm për qytetin e Shkodrës dhe për sa i përket Muzeut Historik, duke pas parasysh se në fondin e arkivit kemi pjesë të rëndësishme për sa i përket jetës së këtij poeti. Na vazhdimisht jena mësuar me lexu Migjenin dhe jo me pa Migjenin. Dhe në fakt kjo është edhe qëllimi kryesor i ekspozitës, që njerëz të vinë edhe të takohen me një Migjen viziv. Poeti arriti të frymëzoj breza dhe dy autorët bazuar në vargjet e Migjenit sjellin njeriu në parealizuar, shoqërinë me problemet e saj. Njeriu i sotëm ka pak a shumë ato probleme që kishte, janë problemet universale të njerëzimit, njerëzimi përball konsumit moshta, që është gjithmonë i pa mujtë ose i pa realizum, periudha më e zezë e një periudhe të gjatë gri, që nisë në 44-shin dhe maron në 90-ën, dhe frymëzimi, ose më mirë me thonë, si shikohej Migjeni nga vitet 80 dhe jo si shikohet sot nga viti 2020, që ka ndryshimet e veda, por ka edhe ngjashmëritë e vetme me ditë tona. Vargjet e tjera në italisht, apo në frëngjisht, apo në gjuhë të tjera, godasin po aq fuqishëm sa godasin edhe në Shqip. Migjeni ishte një zë krejtësisht novator dhe ndikoi ndjeshëm me vargjet e tij. Ai ishte ndër të rrallët shkrimtar të asaj kohe, i cili me artin e tij shprehu në mënyrë të drejtpërdrejtë pak nësit rreth realitetit shoqëror.